Do skandalizoheni, meteorologia nxjerr tabelën e frikshme çfarë na pret të premten. Edhe dita e enjte, sipas meteorologëve, do të jetë shumë e ftohtë dhe me rreshje të bore, por nga e premtja do të rriten temperaturat dhe në zonat veriore të Shqipërisë, aty ku situata është ekstreme këto ditë. Do të ndodhë e pabesueshmja. Meteo Alb ka nxjerr një tabelë ku duken temperaturat ekstreme që do të ketë mëngjesi së enjtes dhe ai së premtes.